Një prej tyre e kam të ftuar tani dhe ai është Imer Alia që e ftoi në studio. Përshëndetje Imer, mirëserdhe. Mirësigjeta. Faleminderit shumë që ke ardhur sot. Hajde të lutem. Si shi, mirë? Mirë, mirë, super. Super, mirë, Gjakovës, këta një. Rëtin Gjakovës, shumë. A, rëtin, okej, a, keni të losh këtë pjesën, se Gjakovartë që jetojnë qytet, thojnë që ata të rëtinës nuk jënë Gjakovartë. Si jetojnë qytet, nda kanë pak hiri neve, shkajnë pak të rëtinës, po, a, pet bina, i bojnë atë do marvejë, i bëgur mi, nuk e kena kështë. E pse kështu, pse kjo ndarja, atë nga cmojnë ty nëjë herën këtë aspekt? Ju, ju, nuk e mga cmojnë, se të folin nuk e kom pak sigur komplet Gjakovartë, se ata folin pak marën, a më nuk o kjo së më pengonë. Po, ato përthëm, ata dalojnë që si bashkë i venit. Po, nuk o në e sanë së më pengonë, se ta kena mësu me këto fjallë ty në shqiptare. A halon Gjakovë që kjo ndarja katonarë qëtëtara? Halon, e qëtojnë, s'ka me katonarë, mëse meni me katonarë, po. S'na prish punë sa më dhe. Nuk prish punë. Okej, Imer, arsia që sot të këmptu është me folë pak për këtë vëmendjen shumë të madhe të TikTokot edhe në përgjithësi të rrjeteve sociale, po fokusi po i theme dhe shikuesve që është aty, sidomos kohëve të fundit, edhe në fakt është bu një lloj gare me njëni tjetrin, unë si një, me thonë, laike e kësoj fushe që nuk e di as me përdor, TikTokon, po kom shumë kurreshtje gjithmonë me me kuptu se qysh po ja delni, edhe në fakt, ndoshta me njës këtë biset të më tregu pak se si ke njës te. Qysh e mësu, ndoshta kritë hapat fillestar. Une në TikTok jom hi shumë vonë, edhe në fillem a beson, kër që kanë njerëzit të bo video për por, edhe që kanë mundësi, qysh për mundën me bo kështu, edhe kretë në fillem veç, u jom konë të dalë dikon, edhe thak, hajt ta bëj një video, edhe ta pësej aty, edhe nuk është se o merë shafar me ta. Edhe dola dikur, mas një 3-4 ore, kur po hi në TikTok, kur për shatu njëftime të 99 plus, e të rinë, ku të bo njëftime shumë. Edhe fillu me nëva, ta ku bojnë, a i sa në keshë, u një njëzit të më shajtë që shto. Qa video ishte? U konë... Përshka ishte e me para? U konë, kur shkojnë musafer, sanat në aksion, të u këthuj për mi hongër sanat, kësha djetu i për cilë musafer, po kur e mi dikur i këm po komentët, atë e këm po se nuk ka po Shkën të dhe të umësu, bosh edhe nuk do këshën problem dikur me bo video. Edhe dikur që kështu që të vazhdu, po duke me bo sanat treja, se nëse të në kohën shkën të i bo sanat e njejta, atër nuk ka interesant. Nuk i interesant për njëse. Atër e këmpon bas shikime, pëse ka ju pelqen njëzë shumë këshën ka bo, edhe nuk kom komentet këshia. Po që ka për një meri më ndryshe prej tjerve, se në TikTok mund të gjemë se cilin tashme, edhe gjenoatat të ndryshme, edhe besa kreativiteti kogja në nivel kështu. Qka është ajo që e dalon i merim prej të tjerve? Po, unë mundun atë në kurë me bo video që janë sa marale që nga përkëtotin neje, për shemull, prindit ku nga të bërtosin, me bia, që si video shka ndodhe njëtë reale, se sëtë më bo viral në TikTok o shumë letë. Mundo është për shemull me tili farë gjese, asi, po nuk ja vlenë se njëse masin si të shedi kushë dhe kime posë komente negative të nëjërët. E ku të bëjë si video që janë normale, atëherë... Se po thu që ka njerëz cilët e shrydzojnë TikTokon edhe me qëllim dështë ta bujnë skenare që me t'inglu, kështë e vërteta. Tili farë mënyre, vesh për më bo viral në për Kosomi, o për me anërme, jo në gjendje me bo gjithë shka. O këtë live, për këmë në TikTok, ka njërë se i rrinë që kushmija, 15.000 vetë në live, se bë gjeste, bë sanë, shka nuk jo normale, shqiptarët normale, shqiptarët kanë qenë për me po. Atë ka thonë ty në rejarë dikur, se besoj, po kryohet edhe një farë komunitetit të ne, se cili kryohet një shësnim me njëri tjetërën. Atë ka thonë dikur, hajde i mërë të bujmë këto, këto, këto. Po, ka thonë, hajde i në live, edhe përleo me njëri tjetërë, bujmë si skena, dhe në hypë që kushmeria, hi njëzë gjunë gifta, gjunë sanë, po... E qëta giftat sa janë, qësh janë në përkëtim të pareve? Për shemull, në Luanë, në Kosovë, kushtën arë për 400 euro më ble, në Kosovë. Ata që është të blenë pak malirë, dhe e në 330, që është të që. Për që ati Luani, në konto, nëse të gjumë të kushtë Luani, në konto ty dolin 150 euro. Dhe me këpër 400 euro, ty dolin 150 euro, për gjithë muhen. Nëse do me i të rejë këtu por, atër të nëllin edhe në shumë 20-30 euro, se këtha e... Ajo pjesa tjetër ku mbetët? TikTokit. Atë pjesën tjetër e mërë TikTokit. Normal, që a menut veqiu me fitua, përsa të e kam bua atë aplikacion. I kam bua atë amidosa në 50-50. A i ke pas në fillim, ose a i ke diskutu me të familje, se me të ndrejten, kjo mande i bjen që ju duhni shumë me tregu prej vetës, edhe me tregu edhe familje, në ambjentet ku jetoni,
Do të më mundu, më mendu pak më larg, atë ka thonë dikush në familje mos e bën ose mos publiko video të tilla, se po na keshin kujshia, se na prej kujshive nisëm e mësoj. Po, kujshia ka na probleme. Në fillim babi nuk i kanë bërë që pak video, ta më ta hedhaja ka nisë të po se... Se qka të ike, qfar mendime ka pas, babi? Mos bëgë si komente, mos bëgë si video se të shoj njerëzit që djali 2 metra e bo me gjithë njëse të ikon e bëgë si video në TikTok, a më... Kërë kumë po se nuk ka njerëz se shojnë e kësi sene, atëherë, veç komente kanë thonë për shumë për reklamon shpinë shumë e si sene, po në nuk kam kjo shpia, falë zotit edhe falë babit se ka punu shumë e ka bo, unë du të me koni lumë të për këtë sene, unë që du të me i bo video, se nuk kam, nuk shtem kujse të anë kujshim me bo video, nuk kam. Jenë shpinë tënde në cilin vend? Në fshatin për në fshatë, komuna Gjakovës. Okej, aty e tani në fshatë, dhe me thonë. Po për pos jetesës kështu praktikisht në fshatë, sa e bën jetën e fshatit? Ti personalisht, si një djali ri, se në fshatë ka shumë mundësi edhe ka shumë punë, fakt, të cilat edhe pse më gjdo vete ma tepër, po hiqen prej traditave tona. E bën edhe një farjetë të fshatit, se babi në kom pak marakli, jo pak, po babi o shumë marakli në të sanë që ka bën në fshatë, normal, edhe unë ka pak i një moj aty këtu. A mba një kafshë, mirën i me nëj kultivim të nëj frute. Kafshë, tili fra kafshë më në babi, prej struca, pulla, pauna, shota, gjithë shka ka, o shumë maraklin të. Se normal, në katon nuk mund është me jetu, mos me pas kësi loj kafshë. Edhe unë normal, ku nuk është ta një shpika një herën, du të me najtë mirak shqyru ka pak, më po gjalli shpis. A ne, apo mundash, apo ki komentet mira prej ti, apo thot s'po den? Valoj, komentet mira prej ti, vinë e zvinë, thot. S'po mund është mi kryjë së gëndat, si ki ka bau seq, ki ka dojt tu, fi, baban. A, ke po kjo, Tanja, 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 Jo, se që këtar... Për pjesën e fshatit, ose me të shkryjt i kushë, le se koke katunarë, këtu e në komentet. Masi përmendëm atë pjesën e Gjakovës, ma herët, që e bujnë ndasin pak shtetare katunarë. Një video e këmë bëjt, që mi dëfëtë se përdo me të pa babi, edhe unë e shina me të eshat punë, si i këmë vekat, i kështu si punëtore kështu, edhe ma kanë bëjt njerëzit aty në komentet, koke i katunit, ka kalëzën jetën fshat, po unë e kalëzën shajën për shamull, nuk vje marrë me kalëzën se vi për fshatit, se... Në fshatë, do e kanë onë në bëllime jetu në fshatë, se tonë kuën të jetu në qytetë, kralën edhe më në të një, kështu që na kënë atë fshatët, kur dojmë dalë në qytetë, se kënë problemat. Pra, ma mirë, valla, kretë po ikin qëtash të ojri i postëve. Jo, po nuk e kemë ljarë, po shemëll, qytetin e kemë shumë marë, 10 minuta. Okej. Në trego pak qështë kemë ashtru familjen që ti e një dhëndër ideal, kështu edhe që duhet me të pas lakmi ajo nusa që të merë. Po që, unë... Qa video ke bo prej këtëre? Këm bo, këto, i kom 4 video që me të fotës se bëdëm e të po. Babi, mami, gjyshe dhe gjyshja. Bile për gjyshin, ku e kom bo video për gjyshin, jom që vim këhu ekstra të dojt e ka një kult vjetër, puna se gjyshin, normal, gjyshit kanë qef me po, si dhondra shenë pak ma... Ma tradicional. Ma tradicional, po. Edhe më këhu e në kazë vishë për me bo TikTokin. Dhe ta në videot ato kanë vesh, bile ku më këshin njerëzit në përru, kështu ma bëshin, e, që mi dhe foto se ka të lujt babi me të po, ka të lujt mojnë. Oke, ti pra në këto video ke inskenu një bised, që jetë i folmeni me të donshërën të ndenë këtë rast, edhe ajo për të kërkom fotografi që mi të regu babit, nanës, edhe gjyshës. Fardjali, fardondri, më kom kanë me morë. Oke, ati në fakt tove që kesh pikë, së si e, që ashtu të përni me? Pa, jam një farë dure, për bashkë, kështu që ju. Më sprish i punë, mërë, se ndoshta e kitë doshërën që përna shatash. Jo, e denë, mërë. A e denë, ajo, okej. A e njoftu me familjen e saj? Gjysen. A ne, ajo këtë tërkut lijet atë vedo, ka pas mundësi me po... Qëtu tjene? Ata ta shini këshyri në TikTok, ato krejtë, thënë, a, shina dhe ondërën. A, okej, okej. Më bukra shumë, qëshën kënë komentet e familjarëve tu, kër i kam po? Ose edhe të dojtë që po të regon që ke shku në atë vetën e kullës. Komentet, kër ka po Bobi që tho, ka thonë, po që fa pënturi ma të jeti, unë që të kom përdit, kër u bunit i ka që pënturi, së s'po të shone. A të dojtë, dojtë. A të tonë, ku e më thyrën TikTok, edhe kështu, nuk më thyrën ne më rrasin, veç TikTok ma bëjnë. Okej, pra ti po me ndonë edhe pju jap një këshill djan vetërin, që kjo është një strategi që funksionon, a? Funksionon edhe mi një bele. A e ke me të praktiku me kështut, me rast faktik, apo veç po ta mërmanja? Jo, me rast
praktik se... Po nisësh për vetës, okej. Të gjithë djemë që po na shohin tash, i miri e ka këtë këshill. Mos veç vazhdoni me foto të ju edhe gjë shka në rregull. Okej, ndërsa a ki mëndu, zakonisht edhe vetët në qeft janë shumë pëlqyme për njerëzve? Po, kësë me të këtë martona, unë normal, nuk kom e nalë TikTokin, edhe nëse gruja është pajtimit, nga këna me vazhdu me bo video bashkë, në ta ka këna edhe ma letë, sa gondë të jam është viral, edhe ku të qesim video me gru, bile para një dy ditve, im kon me qip, dolem për qip kështu, me qikën e dajë stam, edhe me burt vetën, edhe ishtina me bo një video. A dy, kështu, burri të e prit grung, të se dhe një gratë ku të ndrë një teka, se du të mjë prit ka një orë. Jo, bre, që ta veç me është kujtë e thujnë, se së është të vërtet. Së është të vërtet, a u mos me pa provu të njërë. Ma mirë është me shku vonë, se sa mu do keqë, kjo është definitivisht teoria ma mirë. Do me thonë, nuk ishe ku në gjelozë nëse kishe publiku video edhe me dashurën apo bashurën të tonë. 2003, do të mu modernizu. Po qa po diti, Alon ka të në thasht pësë, a i ke moj qa traditën e këtë në herit. Ja, në ka shumë modernizime dhe neve, ka hejtë për bora. Oke, po ashtu, disa vete që janë shumë pëlqyme janë edhe me personajet cilët ti i silë ko paskoj, janë dy mbesat e tua. Dy mbesat e mija, Liura dhe Lorina. Të cilat kanë marrë një pëlqyshmëri shumë të njerëzit i kanë komentu, ka komente pozitive, ashtu që shkoa dhe ku do që janë fëmijët në fakt, se janë ma të mirë në botë. Qështë është dalimi i realizimit të videove me fmi, marë parasysh që ndështë ta është pak ma të losh me i menagju, apo heqë se kërë? Pa marë parasysh dhe pësion fmi, atë jënë shumë tofta, mundhëm dhe thonë jënë shumë fmi inteligentë, se unë bëjve i dërë këmë dhe me njerës të më dhaj, po ma letë e kuptojnë ato dyjat, ku t'i kalëzë që kanë me bo, se sa shok të mi, për këmë dhe se janë kajzët e kusur vjetë sigurone. E aty në veqë a shpjegojnë njëra, veqë ma pojnë, okej, dojnë regullina. Me njëherë dytë, provunë e filë e bojnë videon. Edhe jënë këmë pëlqyjnë edhe njerëzit, bile të në kohën vesën ku i ki mesat, se më kanë po me to, edhe një ditë bile pa ta morë mesin e madhe, pa të mdojnë me këti, kështu dole, a që vanë lojna, ku i në kanë po njerëzit, kajtu e mojë, tu e puta, i dojnë, po duka me të morë ma shpeshti, mos për më puta dhe mune, e ku i bile në shpinë tonë, ështu. A i ke në njënën ma përqifin, kuptimin që edhe të japë nëjherë nëj ide, me tonë, hajde po e bujmë të. O kështë e vogë la Lorina, që dhe tash i ka bo 5 vjetë, kjo tonë kohën këtë asi, këtë vjenë të na, vjenë me ati din, do është farë TikTok i kena me bo, se da abojmë që to, bilininat ma bojnë, ta abojmë një TikTok, tha, kështë e najna të flenë gjumë, ti hinë për dire, e hekim na telefonin, e nojmë për fundë, kështë e sina në telefon, del, ti na amojmë telefonin apet. Dukajte dhe me kjo tonë kone ka me nuk tonë rrugën dhe i sorë të na, që farë ideja me bu për TikTok. Dhe me thonë, donë me pasu këtë edhe të gjeneratat e reja. Pse me ndonë, ose këto mbesat kërë shohen vetën në TikTok, se po besoj edhe i dalë, dhe pse pak dvugla për me pas TikTokun, po besoj që prindit ja kontrolojnë. Jo, dalë në prëmësit prindit, se motra nuk i lemba, që është në telefon. E, super. Që që në komentet e të në kërë shohen vetën, ose se fmi e ding nga njerë me qenë edhe selektus, unë e kam një pin tem që nëse si pëlqen vetë janë fotografi, thot hiqë se nuk du me publiku. Jo, dhe këtu ku të kam përkëm e botë i këto, vishtu ndaj përkëm përvekhen për nëjë që në flukë puna për me dalë mirë. A shë vogë në e dhe të në kohën mundohen për me dalë mirë, se puna ku t'i shetë dikosht. Se janë shkollë dhe ku që janë shkollë atë e dhe në që këtu qikat se dalin TikTok me dalën e vetë. Okej, qka këshyrë ti personalisht ma tepër? Në TikTok. Në TikTok, po. A ki ndoj personaj, qoftë të huaj, apo të vendet, shqiptarë, pse ju është... Personaj... Kep knaci kur janë shefe, do të edhe pse ju nështë adhe inspirosh në e herë. Po, Miran Ramadani një në nërkën TikTok së kur Don Kilgani që e ka një oftën, po ashtu dhe Zifi Shabani që nga Frejzaj, këta dy përmendim temi një shumë TikTokera të fort, edhe e kanë të meritu në atë emre që e kanë. Oshtë edhe një TikTokeri rritajnë Shpesh kove të fundet, e këzën Sahiti, i cili është të bëhë shumë video të fort, atë gjitho video të shku viral, edhe përgëzoj për punën se ka bëhë, për kreativitetin që o ka asilë qëtë ditë e ma shumë, që Allah jetë më bërë. Oke, cila ka qenjo prej vetove, cilën ti e ke punu edhe idinë me shumë qefë edhe me shumë mundë edhe e ke gjiru, po në fakt nuk ka hetë qëtë sa ti ke pritë. Për mësë me thonë të ka dështu. Jo, une video nëse nuk këmë përmi 100.000 viewsa, me anë ditë, une logaritit dështim. Apo, a që shto është kalkulimi, mesatorja? Po, për veti, po. Okej. Së në mesatorën për video, ne këmë dikon 400.000 viewsa. 400.000 shikime. E nëse nuk këmë 100.000, logaritit dështim, u konë një se e këmë bu
I veshëm si kur tash vitin 1960-1970 të i bërtit këshe grus, grus të vetë, që ta akum prit se ka me dhez, a më fatkesisht nuk ka dhez, është kuvesh 80.000-90.000 jubësa. A i fshin mande i këto që zdezin, a i lecet? Jo, i lecet, të në kuven, jo nuk i eki. Zdez, zdez, fat njëra vë tjera. Ok, kjo pjesa e klikimeve nuk është e monetizume, vetëm lojbe? Jo, është shumë pak, për shemën, nëse e li dhe kontin për me morë pare për e vjubësa, është mas 10.000 followersa, vishë dhe 1 milion vjubësa të pagun 10-15 dolarë. Po nuk kam një me lidh për shembull se nëse e lidh ti atë TikTok-in nuk kam ta vajs videon. Nëse çaj jo për jashtë vendit tan në Kosovë. Jashtë vendit. Okej, në Kosovë nuk mundesh me. Jo, pa kon akonti i çelur në jashtë për shembull se TikTok-i nuk e njeh Kosovën. Okej. E nëse ti e lidh për shembull për me marr parë prej TikTok-it, atëherë nëse një video ka me shku ty 900.000 views ose 800.000, TikTok-i ka me ta nal çat video 100.000 views. Se nuk ka llogari me ti parë ty. Mhm. Okej, më duhet të thonë ju kret pidenin këto trika. Edhe pra po vazhdoni me po kret fitimi është veç prej lojve produkt në TikTok. Prej lojve. Prej lojve. Personalisht a i kin qef lojvat? Po i kom qef, ama jo me të pru me i me bu skena, ka nuk janë normale, se unë e logaritim shumë familjar, një stafër. Nuk bën me kundin që atë shkollë ku edhe familja jote të qyrë për të keqë. Oke, e kush si pas te e po bën skena jo normale në live? Si ka dokë mi cikë me erma, se dikur Ine, a më ko... Se ja u bon blog në TikTok, së o lidhje. Jo, për shka më lëjën këta, shenë konë Dardi, Valmir Bosi, këta... Për më nënë të emin, ata din ma mirë për jetë vetë, po... Unë nuk shka mujtë me bua kështu. Okej, unë më spekom idejnë, përgjëtësia ju të qka the... Jo, jo, së problem. Jo, sinqeresht nuk për një, po pse ju kur të komunësim bashkë du me hymej po që ka kam bo. Bashkadëtarë tonë janë, për posë që në ndjekin regulisht në emision tonën edhe gjithmonë janë shumë aktive dhe në rjetët sociale, pavarësisht angazhime shumë doja që i kanë gjatë ditës, të përcjelen edhe ty, këtë shumë. Tepër. Pak nuk e dija hatruhon prej teje për nga cvive që ja u bëm, për më duke që i ki në suazat normales dhe të lezit shumë. Po, ja u bëjt dhe video kur të kanë më orë dhe kur të kanë më shku që ta më dojnë edhe shumë. Një video që ja u bu, konë me adapterë që ja u bu, të furë kështë kërë të jashtit, mos ma prek adapterën që i dojtë një të Kosovë, se e komë original. Edhe dukur janë njësë njësët në tërkin adapter, dërkë janë kove, më përkën... Sepse hajtë spjegoma, qysh, a mundësh me e bu pak, që ka ke... I më konë me një shok të emin, edhe bile për e kalëzhe që atë rast, dukonë ditë bajrami. Edhe hajtë të apurim një video, aj, jo bërse nuk dhajs, jo se s'dhajs, hajtë më apur të apurim një video, se ka me dhajs, i kaj bindu se ka me dhajs. Tha jo, jo, i thak, okej, që shpe e buni, thak, nëse nuk kënë që kjo video për 24 orë 300.000 views, i thak, kome e këtu i TikTokin. Tha prej me, i thak, po, i thak, kome e deaktivizua, s'kome i monta. A i shëtu ngër baklava? Baklava, tri leqe, në shpetina. Respekte për tri leqe që i bërë në shpia t'ine. Për krejt, në fakt, ajde. Edhe, dikur, vendosë me e bu TikTokin, edhe për 24 orë, ajo video këtu 465.000 views, edhe i pështu vonë, asaj për me e mkel TikTokin. Edhe ka posë komentët, dikur dhe këni, jo nuk kena ka shtrajk të atjoqtis, po edhe puna adapterit. Se qka është esenca adapterit, të asë përkuptaj? Për këni, këta atjoqtit dhe këta të Kosovës. Këta atjoqtit dhëtë, më musë ma prek adapterin se ma ka ble babin Zvicër, që këtë që këmë të bu. Ah, okej. Për këtë arsua, atër dikur dhe këni, dhe këni nuk jem shtrajk, dhe... Jo, na jo bina asanë shumë, po nuk dini me na vesh nga shfridzoni, si sanë. Jo, bre, po, për një adapter. A, i kena dhe na sanë. Ata që se i kemi nga kambu me shpia, me dhurota, me vesh dashnin që nga folim bo. Adapter të dhe tërë e blejnë, që aty s'pot një. Po, dhe, ne, se pak për të nam, pak ma shtrajt, po. Me standartet vendeve ku jetojmë, normal. Po, dhe me ku... Me mundësi, me mundësi. A ka pas raste që dikush në shtetë ka shujt mesaj ose komente dhe të ka kërku me hik një video ose e ka marrë shumë personale, ani pëse ti se ka përmend me emër ose nuk duket ftyra e ti? Jo, veç një video të ashtë fundi se e këmë bu, im konë të e kënu një kamarinë se u bu i famë këmë të ashtë. Në ashtë ta kini po besi bajrami, të e kënu një konë ka je se e kënën është kamarinëraj. Këmë dosh me bu edhe në qatë verzionin të kënu. A më jëmi ma sporja e kom vetë, a bën me e posu këtë video? Ja ke marrë drejten autorale? Po, e kom vetë, se puna mos mundinja i kesh në i sana, disë e kom kopju, edhe më ka leju me e posu, edhe kështu nuk kom posë, në kojë se më ka thonë heke se më ke qitë poshtë në i sana, se unë nuk bëj video për këmë të e shajt në i kom për me dhajz për veti. Nuk e shajt ose gjithë, i kom një 100 ideja tjera për me bo për me dhajz
Sa më mirë me ne kanë me shajt. Sa kohë në dit shpenzan për me realizu një video ose për me kriju qatë kontentin për mbajtjen e TikTok-ut? Në fillim, merke kohë pak ma shumë se nuk dikha shumë mirë me përdojrë TikTok-in, atash veç nëse kohë më ndru, për kam më ndru të isha, atër merë dhe 20-30 minuta kohë për me bu një video, si jo më vekë, si kur, si ndrojrë, për kam, ku të kom i bo dy role, i ndrojrë të isha, dhe kështë një akështu, njërë akështu, bile për një video, ju më ndru 13 herë dhe i sa akum kryu video. Vekju kështu, vekju kështu, vekju kështu, vekju kështu, 13 herë. Bravo, të përgëzaj për vullnetin. To më dojnë që shtu që shkin nërëva me bo, po ku të del video e mirë, javlen. Javlen, e vërtet. Qëpar video ke me bo, masi të përfundojmë intervjisen me përvojën apo përshtypjet këso intervjise? Se diçka garant ke kopti gjatë këti minutë që të intervjises? Qëpar video, pa dhe vesh nëse e bojmë një bakë shtakë me vajzë. Ja, ja, bashkë. Jo, zdo me im Po jo, ti tregojmë edhe për fund nëse në Kosovë shumë problem me u monetizu, edhe ti nuk donë me zgjedhë rrugën e të fituarit para prej TikTok-ut në aspektin e live-it, edhe formave ndryshme që të tjertë po i zetë kanë. Cilë është qëllimi është, që ka mund është tjetër me përfitu prej TikTok-ut, apo thjesht dënë me elon me bu për shefi, mos mja imponu vetës gjithë ditë që me e këthy edhe në një farë loj orarit punës një farë forme, se gjithë ditë kur punën drejtësaj, ta merë një kohë. Punën TikTok-in me fillim, ku më tonë se kom janisë vetëm si kur hobi, edhe qëllimi ja më konë, mi anrejsh gjikuj ditën, mi anrejsh disponimi, se ka shumë njerë si janë gjendje, ka jo shumë të keqet depresive, pëse jo ku t'hini këtë video të mi, kom shumë komente, shumë mesajës e më shumë, vazhdo me video, vazhdo se po më kënjohë të manërës. E tjede, doshën e pas këta ku për mes TikTok-ut për më do këta? Po. Apo, aku, shumë përja që loj arbëra për shë, vezi. Qka t'ka shkryt? Ajo t'ka shkryt, ati i ke shkryt i pari. Ja, unë i ku shkryt i pari. Qka i ke thonë? Anaj komplimentis ka. Këtë Kur për e bërra një TikTok bashkë. Edhe ka meta, e TikTok-u së realizua? Ja, së realizua, ja. E ma shtrove qikën, i ke shkru për një TikTok, tash? A, tash, metëm të qështë. Për e bujna, kësë vetë këna me e bua TikTok. Ani, veç prisoj që t'jeni t'lumë tërë bashkë, edhe pse jo, me kur rëzu lidhjen e juj edhe martes, mësë zgjatë ma shumë mirë, pas ka thonë edhe baba, i ke bu vjetë, le TikTok-at. Faleminderit shumë, ke shumë kënaqësimet pas në studio, shumë suksese dhe vazhdo me i arktu një arsë në formën e mirë dhe të rrugës e drejtë që ke zgjedhë për me shfizu rjetet sociale, sepse e kanë të mirën edhe rjetet sociale, jo gjithë munonë negative, kështu që duhet me anëzirë sa më shumë qatë benefit. Faleminderit shumë për te e për iftesën edhe gjithat mirat edhe ty me emisionin, se besoj ka startu, ka fundë i shtatorit, të torit, që është të qështë, që këmë po. Fix, dje i kemë, i këmë bu një mujë unë e personaj, shtë që jam në muajin e parë, falim dirit. I shola ki i fatë. Falim dirit shumë i merë, shumë suksese. Falim dirit. Ishim e i mirin, falim për vetot e ti edhe kreativitetin që e sil edhe mënyrën që i argëton që ta që e ndjekin, njuftoj që ta shojmë edhe pjesën e marketingut për të këtujer më pas me një kankë shumë bukur që Arbri ka përzedhur dhe materialet tjera që i kemi gati.